الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد تندروا جماعة jemi me mësimet e Muhamedit alayhi salatu wassalam, të cilat janë mësimet më të mira e të dietarët e muslimanëve, e prej tyre edhe Imam Buhariu rahimahullahu taala kanë mbledhur nga mësimet e Muhamedit alayhi salatu wassalam aq grumbull të madh që i mjaftojnë ummetit e Muhamedit alayhi salatu wassalam që ta jetojnë fenë e tyre. Kapitulli i radhës në El-Adabul Mufrad është kapitulli i lutjeve. Muhamedi alayhi salatu wassalam bënte lutje shumë. Lutej të Allahu subhanahu wa taala shumë, bënte dua. Dhe duat e tij ishin të ndryshme, laraman. Dhe prej duave të cilat pejgamberi alayhi salatu wasalam i bënte çfarë ishte? Ishte që përveç përmbajtjes ta mëson dhe ta edukon lutsin. Ta edukon edhe me rrethanën e jashtme. Para se mi ngrit durt, ta dish se me kanë ki punë, o me kia me Allahu subhanahu wa taala. Andaj ta mësosh edepin me Zotin tan, edepin e lutjes. Jo rasisht kapitulli i vendosur nga Imam Buhariu si është kapitulli atij i cili nuk i lutet Allahut, Allahu i dhënohet me ta. Dhe kjo është kapitulli i edukatës. Nuk ka mundësi ti me trajtu Zotin që i trajton të tjerët. Nuk mundesh ti me Zotin ta që i ban me të tjerët, sepse me Allahun rapoti është shumë i ndjeshëm. Ma Allahu subhanahu wa taala xhelle xhelalu e ka krijuar robën që ti bindet Zotit ma subhanahu wa taala. Andaj përveç përmbajtjeve të lutjeve ne duhet ta kryejmë dhe realizojmë edhe edepin me e lutjes. Çish po lutemi, çish po sillemi me Zotin e Madh te bareke ve teala. Andaj Imam Buhariu çfarë solli? E solli një herë kapitullin e duave ku sicilit pi juve i pranohet duaja. Me një kusht. Cila është kushti? Mos të ketë ta gjuna, mos ketë ndërprerje të lidhjeve farefisnore dhe mos zgutet. Që to janë kushtet e pranimit të duas në përmbajtje, në përmbajtje. Pastaj çfarë tha? Mos ngutet. Dhe kur njeriu ngutet, edhe e le. Ban dua, nuk e gjen xhevapin. Çfarë bëm? Pastaj e kaplon përtasia. E kur e kaplon përtasia, pastaj bën çetër mëkat. Andaj ka sjell kapitullin e radhës, kapitulli i kërkimit të mbrojtjes drejt Allahut, prej Allahut nga përtasia. Andaj ka të sjell hadithin e Imam Buhariu nga Abu Huraira radhiyallahu an, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal maghram. O Allah, kërkoj mbrojtjen tane nga përtasia. Çka është përtasia të nderuar xhamat? Përtasia është kur kejt i ki po se ban. Ç'kjo përtasia? Kesel është kjo. Ti krejt i ki. Ke krejt i kije. Apo? Ama nuk e ban. Ti mes fitimit edhe mos fitimit të vesh një shkronjë. Në gjuhën e arabëve, me fitu i thënë kesb, me bë, kesebe, me fitu. Më ullë, mos me lëviz, mos me bas një angazhim i thënë kesel. Mes fitimit dhe mos fitimit cila vesh më quti. Që më lëviz? Andaj pejgamberi sa më kërkon të mbrojtje prej Allahut. O Allah, ruam nga përtacia. Çka është përtacia? Përtacia është që ti mundesh me bë, po s'po do. I përtacën vetë veti. Dhe ka mundësi me kanë pa aftësia për jashtë. A pa aftësia për jashtë i s'kin ta ndor. Pejgamberi alayhi salatu wassalam donte mi bë këtë botën musliman. Po kjo është e jashtme, s'kin ndor këtu. S'kin ndor kur gjë. Ti mundesh me udhëzu njerin, me i dhon fjalë të mira, me i dhon nasihat. Ama a shkon ajo fjalë të zemra ati nuk jeti përgjegjës. Për këtë arsye kërkon të mbrojtë Muhamedi alayhi salatu wassalam nga përtacia, që mos jetë përtacia sebeb i mos
vjeljes së shumë prej frutave. Sa prej neve të ndërum xhamat, një numër i madh i dëshime janë i përtacijës. Pse s'ke mësu? Për tac. Pse s'punon? Për tac. Pse s'bën dua? Për tac. Pse nuk falesh? Priton. Sa njerë priton, thot, pritoj valla. Priton, në xhenem do me i për pritesë. Në xhenemin e Zotit do me i për pritesë. A do me pas shumë kujdes të ndërum xhamat. Ti tutmi Allahu subhanahu wa taala dhe mos jemi për tac me adhurime. Kërkon mbrojtje për Allah, thuaj Allah çdo ditë, çdo sabah. O Allah, ruajmë për përtacijës. Kërkon mbrojtje. Shpeshherë plot për njerëzve mendojnë se shumë arritje janë mbash kaku i kudretit njerit, jo të ndërum xhamat. Shumë prej njerëzve ja arrin me dua. Lutët, i fortë ja ka sos punën, i madh ja ka sos punën. E ti veç gabimin ku e ke bë, se s'ke bë dua. Mos u mbështet forcat e tua. Mbështetu te Allahu subhanahu wa taala. Mbështetu te Allahu subhanahu wa taala. Andaj pas kapitullit të përtacisë, çfarë solli Imam Buhariu? Tha, nëse zgutesh, nëse s'ki përtaci, e a pas lutesh, atëherë tash kemi një problem shumë serioz. Cili është ajo? Ai i cili nuk lutet, i dhënohet Allah. Ka kudrat ki, po. Dembel nuk je. Nevoj ki, e din që du të me lutë Allah. Pse s'pe lut? Pse s'po falësh? Pse s'pi ban adhurimet? Ha? Mos interesi. Ha? E aradi, këthimi i shpinës. Si të umor me këtë punë. E kur smirësh me këtë punë, i dhënohet Allah subhanahu wa ta'ala. I dhënohet Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse profesori i dhënohet pse ti si ban të tirat, nëse prindi i dhënohet pse ti s'ki mësue, i thu valla, as nuk bona keq, e keni pa plot prindë thot, unë keq kur gjë nuk jam të bë. Po nëse njëri pi nxënësave shkon në shkollë, edhe rri si plep gjithë ditën në bankë, veç ulet aty, kur kanë se nguc. Apo, as ban detira, as mëson as kur gjë. Edhe në fund arsjetohet, valla kërkan se kam nguc, as i kam bë keq kërkujna. Po detira si ki boti. Ajo për të cilën ti e gjen në shkollë nuk ka çajo ti për ti ke ardhur me mësuj në shkollë. Andaj, sa për njerëz vazhdo, po kur gjave s'ku bëune. Po kur gjon s'ki bë, po çka do të më bën se ki bën. Ti për adhurim ke ardhur dunja, adhurimin se kije. Ti për mu lut ke ardhur dunja, lutjen se kije. Andaj edhe nëse s'ki bë, sa prej punëve je ke bën, atë çka duhet jo. Andaj, le ti shoshisim prioritetet tona se çka është më parsorë se sa tjetra. Ta pejgamberi alayhis salatu wassalam, kush nuk i lutet Allahut, Allah i dhënohet. Sepse mos lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala argumenton po mos interesimin tan, kthimin e shpinës dhe shfaqjes si zëngin ndaj Zotit xhelel xhelalu, apo dhe e treta cila është mos realizimi i qëllimit krijimit. Mos realizimi i qëllimit krijimit. Ti je komplet i shkoçit dhe i kputëm pi asaj për të cilën ti duhesh me jetue. Sa për njerëzve të ndërum xhamat sot që jetojmë kohën e teknikës, pasuri e madhe, komunikimi shpesht, me 500 veta komunikon në një sekundit. Sa njeri, kush s'ka vetur sot, me përjashtimet vogla, kush nuk i ka të mirat e Zotit subhanahu wa taala. A janë të lumtur njerëzit? Jo, si jemi të kyçt pi asaj, çka duhet. Ja, telefoni kur fardobi e s'ka nëse ti nuk di me lidh me rrjet. S'ka, nuk funksionon, është një tull. Por mos me kanë tull, do të me lidh me rrjet. Insanin jep ja krejt. Këput e pi Allahit kur ç's duhet. Kur janë një trup. Një trup është. Andaj, nëse njeriu t'ja merr menën, ja merr veshin, ja merr shinin, ja merr gojën, çka ka dobi pi atina? Kur gjë. Është insan, apo i vdekur klinikisht. E të vdekt klinikisht janë ata njerëz të cilët nuk janë lidhur me Allahun subhanahu wa taala. Andaj Imam Buhariu ka sjell kapitull për ta vërtetuar se lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala nuk është luks. Joni thotë, ani tamam, kam u lut, kur të mbere mu lut? Jo, patjetër mu lut. Patjetër mu lut, namaz jo lutje, patjetër mu lut. Sepse nuk vërtetohet robëria ndaj Zotit pos me lutje. Pastaj vazhdon Imam Buhariu për të sjell kapitull se si ndikon duaja në mbarvajtjen e njeriu, në udhëzimin e njeriu, në largimin e sherrit nga njeriu, se shumë sherrë ka në dunja. Mirpo njeriu i largon ato me dua, duke lutur Allahun subhanahu wa taala. Do ta shohim pastaj hadith për hadithi me izin Allahu subhanahu wa taala. E lutim Zotin e Madh xhelel xhelalu, që Allahu na bën prej atyre të cilët i lutemi Allahut, prej atyre të cilët vazhdimisht i përgjërohen Allahut, vazhdimisht i bëjnë namaz Allahu subhanahu wa taala, i kryjnë farzët e tona, sunetet e tona, nafilet e tona. Lutim Allahu subhanahu wa taala që Zoti jon xhelel xhelalu ti bën qabul veprat e tona, ti bën qabul namazet e tona. Ta bën Allahu subhanahu wa taala prej atyre të cilët jetojnë me Islam,
mbushën zemrat me iman. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allah gjithmonë na jep ambicie për ta mësuar fen, për ta lexuar Kur'anin, për ta mësuar hadithin e Muhamedit alayhi salatu wassalam, dhe në krye të kësajna ta zbatojna ata çka e dinë për fesë Allahu subhanahu wa taala. Elusim Zotin e Madh xhelel xhelal në këtë ditë xumaje, ditë të madhe, Allahu kudo që janë musliman, Allahu të ndihmon. Allahu t'i përkra skamnorët, nevojtarët, bunjakët, jetimat, të varfërit, pleqt dhe plakat, sidomos vëzrit tonë që janë në skamje, janë në luftra, janë në gazepe, në siklete. Allahu t'i mëshiron, Allahu t'i përkra, Allahu t'i mbron. E ata që bujnë zullum, e ata që bëjnë krimin e tokë, dhe ata që bëjnë shregullimin e tokë, lutim Zotin e Madh xhelel xhelalu që Allahu t'i ban ibret për këtë njerëzimin, që Allahu t'i shpartallon ndërmes veti ya rabbal alamin. Lutim Allahun që Allahu t'na ruan prej sherrit të sherraxhive, prej zullumit të zullumçarëve, prej krimit të kriminalëve. Lutim Allahun subhanahu wa taala që Zoti on xhelel xhelalu na mundson që të jetojmë në hijen e mësimeve të Kur'anit dhe mësimeve të njeriu më të mirë të ka shkel fytyrën e tokës, Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتاب العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم رحمك بيتامى المسلمين وأرامل المسلمين والمسجونين من المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحم ضعف المسلمين، اللهم اجبر كسر المسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالظلمة، عليك بالفجرة، اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، اللهم اضرب المجرمين بالمجرمين، ونجي المسلمين المستضعفين سالمين غانمين يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.